Vendosja e drejt e shkronjës ë është njëra prej problemeve më të mëdha në drejtshkrimin e gjuhës shqipe. Telashet me drejtshkrimin shtohen në botën digjitale për shkak të mungesës së burimeve që ndihmojnë në korrigjimin e shqipes. Këto probleme dhe pasioni për gjuhën shqipe e sollën Dalian Zogaj në Kosovë nga Gjermania, ku po kryente doktorat në gjuhësi kompjuterike. Ai tashë 3 vjet po punon në një aplikacion të quajtur Drejtshkruaj, që përdoruesve të vet do t'ju mundsoj të shkruajnë drejt dhe të përdorin fjalë shqipe në vend të fjalëve të huaja. Platformën synojmë ta bëjmë pa pagesë për të gjithë. Pra, për të gjithë deri në 350 fjalë synojmë 350 fjalë në ditë, synojmë ta bëjmë pa pagesë. Ndërsa 350 fjalë e tutje, domethënë që i bie mbi një faqe, do të jetë me pagesë, po simbolike, dikun 3-4 euro ashtu. Muaj. Si funksionon ky aplikacion? Në këtë kuti futet teksti dhe sistemi i vëren gabimet në mënyrë automatike dhe sugjeron përmirësimin e tyre. Ky aplikacion tenton të shkojë përtej korrektorëve elektronik ekzistues të gjuhës shqipe, të cilët janë më të varfër dhe nuk ndihmojnë në largimin e fjalëve të huaja. Eksperti i gjuhësisë kompjuterike thotë se u konsultua me profesor të gjuhës, fjalor të shtypur e digital, mirë po thotë se burimet që i gjeti për shqipen shpesh ishin të kufizuara. Arsyeja vetme pse ne e quajmë veten shqiptar, i atribuohet një gjëje, një vlerë, një thesari që ne mrekullisht kemi arritur ta ruajmë. E që vendet përreth, siç e dim, e kanë humbur ndër shekuj. E ajo është gjuha shqipe. Aplikacioni i Dalianit është një nga 450 bizneset e reja që janë mbështetur nga qendra inovative e Kosovës. Me ajo që ne si CK po mundohemi me ofru si shërbim, është sidomos ekipeve të reja po mundohemi me ofru hapsinën e duhun, këshilldhënien, mirë po edhe ndihmesën financiare përmes granteve, sigurisht ku ato nevojiten. Daliani thot se aplikacionin Drejtshkruaj planifikon ta lëshojë në përdorim deri në fund të vitit.